Vrasja e 51 vjeçares Teuta Muhaj nga bashorti i saj Arben Muhaj, ngjarje ndodhur mëngjesin e së dielës në lagjin Sheq të Fierit, mund të ishte parandaluar. Viktima më herët ka qenë trajnuar në komisariatin e policisë së Fierit si viktime e dhunës në familje, ndërsa bashorti i saj njihet si njëri problematik. Teksa është marrë në pyetje përpara efektiveve blu, 53 vjeçari Arben Muhaj ka rrëfyer ngjarjen e plot. Kur shkova në shtëpi, kam gjetur derën të mbyllur dhe kam pritur 5 minuta tek dera. Kur bashortja ka hapur derën, i kam thënë se kam dyshime se po më tradhton. Më pas, sipas policisë, Muhaj ka filluar të godas gruan e tij me mjete të forta si tub hekur dhe zinxhir. Si pasojë e dhunës së ushtruar, 51 vjeçaria ka marrë plagë të rënda në kokë, çka i kanë shkaktuar edhe vdekjen. 53 vjeçaria aktualisht do duhet të ishte duke kryer dënimin në burgun e Rogozhinës, pasi më 17.5 i vitit 2014 është dënuar nga gjykata e Fierit me 3 vite burg, për plagosje të rënda në mbajtje paleje. Nga ky dënim ai vuajti vetëm 8 muaj, teksa më 14 i pari 2015, ai u lirua nga burgu pas një vendimi të gjykatës së apelit në Vlorë. Teksa a kaloi vetëm 4 ditë në liri, ai kreu krimin e radhës. Këtë herë, viktimi ishte bashortja e tij 51 vjeçare Teuta Muhaj, të cilën e dhunoi deri në vdekje. Mësohet se relatori i çështjes gjyqësore që liroi Arben Muhaj ishte gjyqtari Sokol Ngreçi. Ky i fundit u dekretua nga presidenti Bujar Nishani për gjykatën e lartë, ndërsa ky dekret u rrëzua nga parlamenti me 76 vota pro në 30 tetor të vitit 2014. Banorët e zonës pohojnë se autori i krimit njihet si njëri agresiv, ndërsa vështirësitë ekonomike me të cilat përballej familja e tij kishin bërë që konfliktet të ishin pjesë e rutinës së përditshme të familjes Muhaj. Ka gjumë që ka qenë, po se për qëpër, caj, bënd të punë të shpisës, dhe i të këshu me shokri fare. Në si e komentoni të si, Igori, a është e dhimshme kjo për familjit? E dhimshme, qa, ku ka me? Gjuna? Sa fëmi ka? La fëmit. Sa fëmi? Po më duku tre quna. Në momentin që ndodhi krimi, çifti ndodhi vetëm në banesë, teksa tre fëmijët e familjes Muhaj ndodheshin tek shtëpia e gjyshes së tyre.